Në mes të sezonit turistik, tubat për ujësillësi në ri po shtrihen tek tuneli ujit të ftohtë në Vlorë. Kryerja e tyre, në një kohë kur plazhet po prisin një numër të madh turistësh, po shkaktojnë trafik të rënduar por edhe zhurmë. Tenderi dhënë nga Ministria e Infrastrukturës ka vlerën e 528 milion lekëve. Sot ndodhem në tunelin e qytetit, siç po shkonin mbas shpinës time, rruga është dëmtuar dhe po kryen punime nga firma përkatëse për shtrimin e rrjetit të kanalizimeve të ujrave të bardha, çka ka shkaktuar një trafik të rënduar. Punimet nga firma zbatuese po zvariten ditatitas duke krijuar jo pak probleme, ku ka edhe banorë që e cilësojnë të qëllimshme për të dëmtuar këtë sezon. Sa ervin bari e njëta gjë. Vjetë gërvishën pjesën këtu deri lartë, në ujtë ftohtë deri në radhim, është e pa asfaltuar akoma. Si mund të paraqesim një turizëm të mbarë me këto lloj gjëra që bëjnë këta? Domos kjo zonë këtu një shumë gabim. Po ajo është e bllokuar komplet çfarë mua bëri. Tu do një orë dalisht. Tu di, po çfarë. Ne kanë stil ato që kanë në stili këtyre. Në stili. Përveç pushuesve nga vendi, por edhe Kosova, në Vlorë ka patur numër të lartë edhe nga vendet perëndimore.